qoftë nga sfida që ka pas, një zonje vërtit që në vitet e në djeta mbante titullin Miss Mitrovica, por ajo vjen sot për të na treguar shumë më shumë se kaq. Edina Nici. Përshëndetje. Përshëndetje. Të të përqafoj e të të falenderoj shumë që ke marrë rrugën që ti jesh sot në studio. Mu bashko të lutem. Hajde urno, e ti na. A trasin akoma njerëzit mis? Disa po, disa jo. Por në përgjësi, Mitrovicalit e vjetër më njohen si Edina. Mitrovicalit e vjetër të njohen si Edina. Dhe Edina ka shumë qka për të treguar një rrugëtim prej shumë vitesh, me shumë sfida, e diri tek kjo zonja e rëndë që është sot dhe që motivon edhe shumë gratë të tjera dhe ju vetëm për të qenë të sukseshme në jetë. Mbi 30 vite të bënë në Holland tashmë jetis? Po, 30 vite. Si do t'i përshkruaj e këto 30 vite? E ti që është shtirë me pak fjallë, po si kanë qenë? Po, fillim ka qenë shumë shtirë, se jetën Mitrovicë e kemi pas shumë të mirë, njerës të në Kosovë e din, sa ka punu trefqa, e kemi pas jetën shumë të mirë, unë ku kam qenë një vajzë që kam su mirë shkollë, në gjimnazë, matematikorë, por edhe e kom da shumë modën edhe sendet e bukra gjithmonë me 15-16 vjetë, kom këqyre MTV fashion shows. Por, kur dullëm në Hollandë, prej asa jetës të bukur, baba më ka punu në Trepqe, drejtori Trepqës në turisëm, mami një Trepqa komerc, shqitje, kështu që e kemi pas jetën qashtë mirë, ku shku ma tjetë prej zeros. Gjithka u desht njëse i prej zeros, po këtu ke thënë që ke jetuar si një princeshe, vërtet, a? Po, muj me thonë, që kom jetu se babi ka pas shoferin e vetë, kemi shku 2-3 herë në pushime në vitë, atje shkova si refugjat, edhe ku shkum atje nuk e kom prit që është ashtu se kur kemi qenë në Mitrovicë, kërë kanë tregu Gjermani është mirë, Suedi mirë, por kur kemi shku a i mirë, por krejt e kemi bo vetë, prej zerës do me thonë me mësu gjuhën, e 16 vjetë ku ha maj keqe për me shku me jetu një shtetë tjetër. Një shtetë tjetër, me kultur, me gjuhë tjetër. A qate probleme e mësu gjuhën? Jo, se e kum dit pak anglishtën, se që kemi mësu në gjimnaz, edhe gjermanisht nuk kom mësu kur, por me anglisht në fillim, edhe ju në kone e rejë, ju në kone obligushme me shku në shkollë, fatje, se deri 18 është obligushme në Holland me shku në shkollë. Okej, kështu që e kemë bri edhe atë periudën që të filash edhe shkollimin në Holland. Po ma kujto pa këtë kohën kur u bërë Miss Mitrovica? Po, në qendrët kulturës kanë organizu për para shumë sende, edhe Miss Mitrovica ka qenë disa femnat Mitrovicë që i ka njoft, i ka nftu, unë ju në konë pak ma e rejse ato, edhe ju në shku vetëm, pështot, me provu, nuk më ka shku mendja që zgjedhë në misë, se ka pas femrat që unë i konë këqyrë kështot shumë me sy, si kur idols, si kur idol i konë pas, edhe konë mendu që një në zgjedhë që u konë wow, por i konë pëlqy që jam vetë vetja, që jam, edhe ju më konë shumë modeste, nuk e konë dit që konë prirje, por ju ka pëlqy që shkom hecë, që shkom folë, nuk e di, por edhe më kanë thonë, kime shku dhe përmis Kosova, por për fatë keq shkova në Hollandë dhe nuk e mriva. Nuk e mrive edhe garën e misë Kosovës, por me gjitha të, ti nuk është se e humbe komplet këtë dashurim për të bukurën, për modën, për stilin, e vazhdove edhe atje? Po, ku shkova atje rastësisht, se unë shkova në shkollë, do me thonë me vazhdu gjimnazi me kry shkollën, por herën e parë që më dalë me motër një diskotekë, Rotterdam e ma dhe shumë, e ku pas që shtu si kur ti sot që je vesh një këtë sytë të bardhë, edhe
jam një 75 dhe më shtik dhe santir, i kumëron së sy, edhe i uar një grua dhe ma ka jetë vish një kartirë kështu, edhe pa thonë, firëm se ki prirje shumë për më bo manekin e botës aja. Edhe më po kishë me ditë kjo që jam refugjatë edhe që nuk i kom litrat në landë, nuk e kom besu në atë moment, se më kom shumë e rej. Por ti kur u binde që duhesh me marrë në telefon ato, ose ndoshta me ajo vetës edhe një shans me qenë ajo modelja që ndoshta shumë kush mund ta kishte ëndër, të punonte dhe të shkelte pasarela të një urat botës. Po, mas disa muajve, se njerë dhejë sa e mësova gjuhone, mami ti të regova, tha mami, po shkujmë bashkë, se ishë në Amsterdam e në jetë të ishë në Rotterdam. Edhe tha shkujmë bashkë e këqyrim, ku shkova aty, ishin shumë njerës mirë, në elit modus Amsterdam, shumë e njohër, unë s'kom ditë kur gjo atërë cilat agjensione, unë kom po fati jam, ku shku një agjension të mirë, edhe ata më kanë thonë, fotosession të parën, po ta pagujmë na, e më ndihë, kur fiton, duesh me marë vetë një fotografë matë mirë, për fotografia më të reja. Fotografiat e para nuk më kam pëlqyë, ta është kur i këqyri shumë thjeshtë, është të flokë gjurë kafi, këmë pas, dreda. Me stilin e kohës, Edina, normal. Por naturale. Naturale. Edhe shumë ka qenë interesant, se ka pas shumë bjonde, në atë kohë, në Holland. E ka Turqili dhe Marokan atyre, por nuk shkujnë së për manekinizë, shumë nuk i dojnë. E mu babi dhe mami nuk ma ka ndalu, ka thonë, vetëm shkullën, mbaroj. Mu në shvikend, edhe këmë bo part-time, këmë shku edhe në universitet, edhe në fakultet këmë shku, edhe në vikend e këmë ecë. Cila ka qenë një prej punëve që ti i konsideron ma të sukseshme që i ke po si modele atje? Po, këmë punu part-time, por prap e këmë bëri me hecë në Fashion Week, këmë shku New York Fashion Week, edhe ajo me ndoj që e sukses për një femën që ka qenë refugjatë, që ka shku në shkollë, edhe plus nuk ka pas koneksione. Thjesht krejt ka qenë mundi. Me merit edhe kushtë që e ka meritu ka ecë për para. Po, unë shumë kom ambicioze, edhe kom shku për shemë prej Rotterdamin, Paris, me tren, vetë, në audicione, ndë njëherë të ishin jo, se ka pas për shembol ajo Donatella Fyrsa që dojke vish bjonde në atë kohë, në nëndhejtave, po flase, fundi në nëndhejtave, në nëndhejtave. E ma ndi, po shkushin designer tjetër, aj dojke në brinjete. Edhe shumë kom pas për një kohë të shkurt që i e kom bo më part-time dhe të vjetë part-time. A kanë qenë mirë të pagume këto punë? Duke di që janë të gjitha agjensione modelizmi të njohura botresht dhe e përmende dhe vetë ke qenë edhe New York Fashion Week. Po, disa sente kanë qenë shumë pagume, por edhe investimet larta. Për shembol, audicionet i ke pagu vetë, e nëse ke shku, nëse ke pas jesë, atëherë e ke fitu atë investimin. E ke fitu sigurisht një bonus të madhë me cilin ke mujtë me vazhdu edhe tutje. Po në vitet në vazhdim, Edina u takua edhe me tashmë babajin e prindërve, babajin e fëmijëve të tu. Nuk e di se si ka qenë ajo ndjenja dhe ardhjanit e fëmijëve për ty, sa të ka ndryshu atë boni që ndërsta me lënë pakonash dhe këtë fokusin të ndë për modën. Po, në momentin që e kom njoftu edhe ato rrasisht e kom njoftu një lindje shqiptar i rrethit pejës, e duga gjinit, e kom taku në një dit lindje edhe ajmë pyti e ka ajtje ka me ndu që jam e latine, amerikane, ka shë unë jam e një shteti Kosovas diakini, ta u edhe unë jam Kosovare dhe kështu të kritë spontan. Mirë nga ka shku 10 vjetë kemi qenë martum, 3 fmi i kemi bashkë, por mas 10 viteve a ju këthy në Kosovë, unë mbeta atje edhe pak uftofëm edhe kështu që vazhdova si single mom me 3 fmive, ka qenë prapë sfidu se shumë. Pra prej zeros. Pra prej zeros. Si e përbalove të qenurit në vetë ushqyse me tre fëmijë? Në fillim një të fështirë, shumë fështirë, prej një shtëpijet madhe, vile, trekat, me dy kjere, tri, parashpis, në një apartment, të redhomë shumë e fështirë, por unë jam shumë pozitive,
edhe vetës, folësha vetë me vete, i thysha, a kalon edhe kjo, është krejtë, ja, kaluse. Gjëra se si punon me veten edhe i ke folur gjithmonë vetës që edhe kjo do t'jetë një periudhë që kalon. Dhe e ashtu ke bon, në fakt, e ke kalu dhe ke vendosur që t'gjesh një rrugë tjetër, për një formë tjetër të punës, më shumë që ta kesh kohën për vetet, punosh nga shpia, si të erdhën këto mendimet për t'nisur diçka tjetër? Unë 10 vjetë, sa i kom bofit, kom punu një firme në Hollandës, Energy Sector, shumë ka shku mirë, por kumë punu gjithmonë me njerës, human resources, buri me njerësore. Edhe aty kumë mësu shumë për zhvillim personal. Edhe atëherë kumë vendosë, kur jëmë da, me marë edhe një punë, se këtë punën që i kisha në zyre, full time, ma pagu i kebanisën, kjerin, për fëmi shkollat, por diçka ekstra që që jëmë mësu, ju, e fillova në Instagram rasishtë, online, e gjitha një punë ekstra, dhe ja fillova këtë përvojën që e kisha me, do me thonë, me modelisë, me jetë, totalisht, me si në onë single, fillova me ju tregu njëzve, my story, jo ma është si refugjat, s'kom pasë një euro në gjep, e kritë, kom punu gjithë shka në fillim, kër ju tregu isha, puna e parë në Hollandë, u konë me shpërnda gazeta në për në lagje, me bicikl shkojshë amandej, në butik këmë punu, në fillim, por kër ja fillova me fitur shumë, si manekene, normal ato i lash, e këmë pagu kretë shkollën, universitetin 5 jetë, e këmë pagu me paret e modelisë. Dhe kjo është historia jote, e cila sot është krijuar në një forcë dhe një trajnim për të gjitha gruat dhe ju vetëm. Ti vazhdimisht ju flet atyre, pra për mes trajnimeve tu aja motivuese. Do t'a bësh këtë edhe në Kosovë gjatë tyre ditve, apo t'kemi marrë shumë shkurt ne e këtë e hësh prapë? Unë këthina të hanë në mramje, por online, me Instagram, kom ma shumë me femra diasporës që janë, se të Kosovës nuk mu ka lajmru shumë në Instagram, po ka shumë nana që mujnë me punu për shembol online, për shtëpis, e Zvicrës, femra, Gjermon, ato mu ka lajmru vetë, se më kanë gjithë në Instagram. Por unë u tëj shumë, një vikend, por një vikend jo, dhe ato më për cilin, e ma ndi mi parashtrojnë pytjet edhe ju ndihma i shumë. Dhe mua vjen shumë mirë që edhe unë të takova ty personalisht sot, dhe jam shumë e bindur që edhe herën tjetër, kur do të vish në Kosovë, do të takohemi prap bashkë, do të flasim edhe ma qërësisht për gjithë këta. Ma thua një mesaj që jam shumë keq me kohën, një mesaj të shkurt për gjithë këta gratë, një mesaj të fuqishëm nga ty. Besimi është nëmër një, besim në vetë vete, besim në zatë, besimi që mund është me arritë, se asë unë nuk e kom di që kam prirje për me fol tash në për bina, se kom pas edhe unë frikë, herën e parë kërë jëmë dalë, thisha unë me fol para 5.000 vetave, tash edhe 20.000 veta, Tony Roberts, ka thirë, kom e shku në Las Vegas, në fund vitit, tash kom e shku në Bangkok, në Gjermani, kur së këmë bësu që moj me dalë tash unë bëjtë, se së këmë di që këmë forëcën, por këmë bësu në vete, vetë besime, do me thonë, është nëmër një. Kjo është të rëndësishmja. Po, disciplina. Shumë e bukur kjo që e the vetë besimi, dhe mos të dyshoj mas një herë të këvetja, dhe t'ja dalim gjithmonë, qëpar do që kemi ndërtonë. Unë me ndaj që jam shumë pozitive dhe vullnet, këmë qef. Po e përqon këtë pozitivitetin e Dina. Faleminderit shumë e dashur që ishe të knaci, do t'i rrish këtot, derisa unë t'ju tregoj shikuesve për një material të radhës që e kemi si çdo të premte tjetër. Shohim rubrikën me Qika, cila është tema që do t'trajtoj Antea dhe bashkëfolëset e saj.